Në kjo është skandali tjetër, kish plët, do më thonë, edhe fymje, edhe ironizime, edhe cinizëm, me kretë, do më thonë, këtë qështje. Ku i ka marrë këto statistika është prap interesant, do më thonë, so i ka vrohë NATO, e so i ka vrohë UÇK-ja, ku janë këto burime, unë nuk e di, po gjithsesi që ka metet e papranushme, është që në emën të këtij diskursit antikorrupsion, domethënë mohohet, nuk kontestohet, mohohet një përpjekje e cila për hir të vërtetës në historinë tonë është më e madhja në shekullin e kaluar. Domethënë, pra muina mi krahasu luftat, për shembull Kosova ka pasur edhe luftë partizan. Edhe ka njerëz në Kosovë që flasin me admirim për luftën partizan. Merre cilën dush burim, partizanët e Fatil Hoxhës nuk janë kon më shumë se 500. Nëse i këshyre dhe betejat që janë zhvillu në Kosovë, janë te për pak. Në fakt, lufta e UÇK-s, nëse e ki parasysh proporcionin e forcave, është për një me heroike. Është për një me heroike. Tani, pra, nuk është vështirë të vitë në konkluzion që Zotë Murati ka probleme serioze me luftën shkrimtare, me veteranët, me ata që kanë bërë luftën, po. Me tri statuse, pra minimumi që farë mund të thuhet është që Zoti Gurani, Zoti Murati ka probleme me UÇK-n. Një për arsyetimeve që është dhënë Xhem është që mirë se kur janë dhënë krejt këto deklarata, ky nuk ka pas detyrë publike. Në fakt, kjo veç është argument më tepër pse ky person nuk bën me qenë ministër i Republikës Kosovës, sepse nëse don me ditë çka po menon për një me, X personi është këqër çka po menon kur ka qenë krejt i lirë, ka qenë i lirë prej se cilës shtrëngesë, se cilës përmbajtje. Dhe me thonë, çka po menon Hekuran Murati, na e kuptojmë, jo tash, po e kuptojmë kur s'ka pos detyrë dhe i ka thonë lërshëm këri çka ka menu. Keni një fushat, pra kërkoni dërheqen, a do të bëni peticion për ta shkërpor? Po, na kemi nisë peticion, edhe kërkojmë pej se cilit qytetar për me qenë, me nënshkru peticionin për dorëheqen e ti. Na nuk presim, arsua pse kemi nisë dorëheqe, është për shkak se nuk presim që Zotni Kurti ka me shkarku, për shkak se njejt ka vepru Zotni Kurti edhe me Donika Gërvallën, në më thonë në momentet ma kritike, a i ka dojnë krah, edhe e ka mbrojt, edhe që ka duhet me përmend, po ashtu është që ka njëherë, fenomenet caktume, duhet me t'a dhonë figurën e tepris, për me t'kallëzu qka është regulli, qka është ligje, edhe qka është fenomeni dominus. Ne jemi na u dashtë Hekuran Murati, me krejt këto statuse, për me kuptu qka është në fakt qeveria për një me. Qeveria sot, mënyra e qeverisë është përputhet plotësisht me Hekuran Muratin. Cila është kjo? Spari, këshyrë Hekuran Muratin qush qëndron ideologikisht, ta tregon qush ka ndryshu vetë vendosja. Është djatë ideologikisht se përket ka thonë vetë, s'po thëmë unë. Finansave po, ekonomisë. Ka thonë vetë, s'po thëmë unë. Para jo ma shumë se tri jave në një emision, 10 herë ja kam përsërit pytje, edhe nuk denjoj me thonë a është socialdemokrata ju. S'kom ideologi, tha une tha thjesht, praktikisht mundona me ndihmu për çështjet publike.